Skuadra Gjermane e futbolit kam bëritur në Salvador për kupën e botës Brazil 2014. Lojtarët unisën nga Frankfurtit të shtunën në mbrëmje me një airbus të luft hansës. e tyre e parë në grupin G do të luet më 16 qeshor kunder Portugalis në Salvador. Marco Roy, si cili shiet si një lojtar kysh për Gjermani në këtë botëror, nuk do të marë pjesë në këtë turne për shkakt të një dëmtimi në ligamentin e kyqit të këmbës gjatë ndeshjes me Armenin. A i është zëvëndsuar nga Shkodran Mustafi. Pritshmërit për skuadrën Gjermane si gjithmon të larta dhe e është një ndër skuadrët favorite për të fituar kupën e botës. Me Brazilin favorit, Bierhoff u shprej se fitoria e Gjermanisë në këto turne ishte një ideje mirë, por shumë e vështirë për të arritur. Pas i fituan dy ndeshjet me Serbin dhe Panaman, skuadra braziliane e futbolit është e sigur për fitore në kupës e botës që njës ditën e einte. Skuadra është këthyre në fushën e stërvitjes në Rio de Janeiro për parë ndeshjes të tyre të parë. Kur je në një garë, duhet të tregojsh i vendosur, në mënyrë që të gjithë të kenë besim të këti. Por në të njëtën kohë kemi nevoj që gjithë se cili të mbështes skuadrën tonë, është shprejur të ranjeri brazilian Luiz Felipe Skolari. Ditët e fundit stërvitja e ekipit brazilian është fokusuar në forcimin e bashkëpunimit brenda skuadrës.